4 vjet pasi u votua ligji për përdorimin e gjuhëve ende nuk po zbatohet në tërësi. Edhe pse ligji ka afate të sakta, qeveria me vendimin e dieshëm i dha Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe një vit afat për t'i bërë uniformat në dy gjuhë. Profesori universitar Bashkim Selmani thotë se ligji është shumë i saktë. Sakt është para parë këto e keni në nënën 24 dhe në 23, me thënë për zbatueshmërinë dhe mënyrën e avancimit, dhjetësimit të gjuhës detyrimisht të bëhet brenda vitit. Tu fatkeqësisht edhe ki dekret, më thonë dekreti mund të plotësoj një çështje të caktuar, por dekretet kanë qëndrime pozitive. Këtë rast ki dekret ka qëndrim negativ, sepse shkelen dhe bien kundërshtim me nenin 23, faktikisht alinen 4, e cila e përcakton sakt afatin kohor. Selmani bën thirrje për zbatimin e ligjit. Prandaj duhet të them se është mënyra që apeloj edhe një herë të gjithë drejtorët, posaçërisht është fatkeqësi ta themi, ne kemi gjithë institucionin sakt, sidomos për Ministrinë për Mirëqenien Sociale dhe institucionet tjera, qoftë në çështjet që kanë bënë me sistemin bankar, çështjet e fiskaleve, kontratave, noterët, avokatët, kretë këto as pak nuk rezbitojnë gjyshin. Dhe kjo është problemi esencial dhe këto neglijencë ka dhe inspektorati, për arsye se brenda një viti ne nuk kemi asnjë sankcion i cili do të detironte dhe kjo është ajo serioziteti i vetë personave që këtë rast. Për ndryshe gjatë ditës së djeshme, qeveria e Maqedonisë së Veriut miratoi ndryshimet në dekretin që formalizon përdorimin e gjuhës shqipe edhe në uniformat e policisë. Dekreti miratohet në bazë të ligjit për përdorimin e gjuhëve, ku sipas nenit 8 paragrafi 3 është konstatuar se uniformat e policisë në Shkup dhe komunat ku së paku 20% të qytetarëve flasin gjuhën zyrtare, ndryshe nga gjuha maqedonase, shkruhen në gjuhën maqedonase dhe alfabetin cirilik, si dhe në gjuhën që e flasin së paku 20% të qytetarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe alfabetin e tyre.